Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Qytetarët e Kosovës si ndajnë pa kur nga shkuarja drejt kutive të votimit në këto zgjedhje të jashtëzakonshme pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj. Kosova do të zgjedhë parlamentin e ri dhe qeverinë e re. Departamenti i Shtetit ka shpjeguar arsyeën e emërimit të një të dërguari special për dialogun Kosovë-Serbi. Zëdhënësi i departamentit thotë se Shtetet e Bashkuara shikojnë një mundësi historike për arritjen e një marrëveshje. Më shumë se një vit më parë, kryeministri Edi Rama premtoi se Shqipëria do të ndalonte përdorimin e qeseve plastike, por disa muaj më vonë ishte ministri Klosi që pranoi dështimin e procesit, ndërsa sot, një vit e 3 muaj pas atij premtimi të kryeministrit, qeset plastike vijojnë e fluturojnë në ajër. Zëvendës kryeministri Erion Braçë da sot sqarime se përse një ditë më parë ndoqi gjyqi ndaj drejtuesit të zyrës së kadastrës në Durrës. Braçë sërish akuzoi sot prokurorin Arjan Ndoja duke thënë se ai mashtroi gjykatën. Lokalet e natës me zhurmat shqetësuese, por dhe tallavat e famshme funksionojnë në Tiranë me disa leje të dhëna nga Ministria e Mjedisit. Licenca të tilla kjo ministri i ka dhënë edhe lokaleve të njohura si strip club në katet e para të pallateve. Ju njohim tani më gjërësisht. Qytetarët e Kosovës si ndajnë pa kur nga shkuarja drejt kutive të votimit në këto zgjedhje të jashtëzakonshme pas dorëheqjes së kryeministrit Ramush Haradinaj. Kosova do të zgjedhë nesër parlamentin e ri dhe një qeveri të re, sfida kryesore së cilës do të jetë dialogu me Serbinë në një moment kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian shpresojnë që të arrijë një marrëveshje mes dy vendeve. Top Channel do të përcjell këtë ngjarje orë pasore me një grup të zgjeruar gazetarësh që tashmë ndodhen në Prishtinë. Të dielën në mëngjes do të keni mundësinë të ndiqni gjithçka direkt në transmetimet e Top News, por dhe në faqen e Top Channel në internet, si dhe edicionet e veçanta informative për zgjedhjet në Prishtinë. Unë i përshëndes të gjithë kolegët që ndodhen tani direkt nga Prishtina, por le ta filloj me kolegun Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet. Shikoj që ndodhesh në ambientet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Do të ishte me shumë interes të na thuash si po shkojnë përgatitjet për ditën e nesërme të votimit. Monika, pas shpalljes së pavarësisë, këto janë zgjedhjet e katërta të jashtëzakonshme që mbahen në Kosovë. Se si ka shkuar procesi parapërgatitor, unë jam me Valmir Elezin, zëdhënës si KQZ-s. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me lajmen Top Channel. Pyetja e parë, si ka shkuar procesi pas janë 895 qendra votimi, 2544 qendra vendvotimi. Janë shpërndar baza materiale? Po, me të fillimisht mirëseardhët në Kosovë, sa i përket përgatitjeve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, sot në orët e hershme të mëngjesit kemi shpërndarë materialin zgjedhor të ndjeshëm zgjedhor, pra ku bëjmë pjesë dhe fletvotimet nga depoja qendrore e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për në depot e komisioneve komunale të zgjedhjeve dhe kjo shpërndarje e materialit është bërë nën përcjelljen e Policisë së Republikës së Kosovës dhe gjithçka ka shkuar mirë gjatë ditës së nesër me ky material zgjedhor nga këto depo do shpërndahet për në të gjitha qendrat e votimit dhe rrjedhimisht edhe në vendvotime në mënyrë që ato të jenë gati për të pritur votuesit që në orën 7 të mëngjesit. Në përgatitjen e këtyre zgjedhjeve me çfarë probleme jeni ndeshur? Këto mirëtat në fillim, pra këto janë zgjedhjet e katërta të jashtëzakonshme apo të parakohshme të cilat i organizon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra zgjedhje parlamentare të parakohshme. Koha e shkurtër të cilën e kemi pasur në dispozicion është sfiduese për procesin zgjedhor, pasi ne duhet të qindra aktivitete zgjedhore ti organizojmë për një periudhë të shkurtër kohore. Kësaj radhe kemi pasur 41 ditë në dispozicion, për pavarësisht kësaj kohe, pra kohës së shkurtër që është sfiduese, kemi arritur që të përmbushim detyrat tona kushtetuese dhe ligjore në mënyrë që qytetarët me të drejtë vote nesër nga ora 7 deri në orën 19 të mund të shprehin vullnetin e tyre. Deri këto momente që flasim, a janë identifikuar raste të shitblerjes votës? Sa i përket kësaj çështje, më shumë janë institucione tjera të cilat merren, sepse KQZ-ja ka barën kryesore për organizimin e procesit zgjedhor në aspektin teknik, ndërkaq sa i përket çështjeve të tjera, veprave të cilat janë penale dhe të dënueshme sipas kodit penal, janë institucione përkatëse, në këtë rast Prokuroria e Shtetit, e cila po besoj që mund të japë dhe ka të dhëna më të sakta lidhur me këtë çështje. Por sa i përket Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne jemi në bashkëpunim me këto institucione në mënyrë
që qytetarët të shprehin vullnetin e tyre gjatë ditës së nesërme dhe që askush të mos guxojë që të bëjë ndonjë veprim të paligjshëm dhe që është i ndaluar. Zotë Elezi, sa është numri vëzhguesve vendas e ndërkombëtar që do monitorojnë zgjedhjet? Po janë rreth 35.000 vëzhgues që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka akredituar për këtë proces zgjedhor. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 30.000, takojnë subjekte politike që janë në garë, pastaj janë nga ajo qytetëvendore 4.000, më shumë se 4.000 vëzhgues, ndërkaq nga organizatat ndërkombëtare janë 268 vëzhgues. Këtu bëjmë pjesë edhe vëzhguesit nga misioni i vëzhgimit të zgjedhjeve, të cilët kanë ardhur nga Bashkimi Evropian, por edhe nga institucione tjera, komisione tjera qendrore zgjedhore, pra të cilat merren me organizimin e zgjedhjeve, dhe natyrisht kemi edhe një interesim të jashtëzakonshëm nga ana e mediave ndërkombëtare, pra të cilat tashmë kanë ardhur në Kosovë për të përcjellur këtë proces. Dhe një pyetje e fundit, nesër kur qytetarët ta kenë shprehur vullnetin e tyre, kur mund ta kemi një rezultat? Nuk kemi ndonjë orë të saktë se kur do dalim me rezultatet preliminare lidhur me rezultatin subjekteve politike, po shpresojmë që brenda pak orësh të arrijmë të shfaqim në webfaqen e KQZ-s rezultatet të cilat na vijnë nga vendvotimet menjëherë pasi në këto vendvotime të përfundon numërimi i fletvotimeve, sepse për dallim nga Republika e Shqipërisë që numërimi i fletvotimeve bëhet në qendrat e caktuara, në Kosovë numërimi i fletvotimeve bëhet në vendvotim sapo ai të përfundojë. Faleminderit zotë Elezi dhe një ditë të mbar nesër, Monika. Mohamed Veliut, falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Prishtinë. Nesër do të votojnë edhe serbët e Kosovës. Ata janë ndarë në disa grupime politike. I pari lista serbe ka mbështetjen e Beogradit, por të tjerë serb kanë dalë kundër kësaj liste. Në Kosovë, kur bëhet fjalë për zgjedhje dhe serbët, të gjithëve ju shkon mendja te qyteti i Mitrovicës, i ndarë në dy pjesë. Atje ndodhet dhe kolegja jon Alberta Hashani. Përshëndetje Alberta. Si po shkojnë përgatitjet në Mitrovicë? Berta? Atëherë, me sa duket kemi një problem me audion, në Prishtinë do të lidhemi pak më vonë për të mësuar se çfarë po ndodh në fakt dhe lidhur me përgatitjet e zgjedhjeve në qytetin e Mitrovicës. Do të ecim më tej, por çfarë mendojnë qytetarët e Kosovës për zgjedhjet e nesërme? Kolegu Andi Bora ka intervistuar disa prej tyre. Le t'i ndjekim. Ju do votoni nesër? Po, kismet. Kandidatët ju bindën me premtimet e tyre? Si gjithmonë. Si shkoj fushata zgjedhore? Mirë, mirë. Po e na vërkau, mirë, ka kalu, qetësi. Votoni vetëm ju apo së bashku me familjen? Këtë familja. Bashkë me familjen, nuk jemi shumë, për qëta që jemi do të dalën në vota. Procesi votimit, si mendoni se do shkoj? Unë mendoj se mirë do shkoj. Se kemi një përvojë tash. Edhe shishtet i pavarur, kemi një përvojë. Zonjë, do votoni nesër? Patjetër. Vetëm ju apo bashkë me familjen? Të zgjedhës bashkë me familje. Fushata zgjedhore si shkoj? Shumë mirë, shumë rregull, ka qenë e qetë. Mendoni se edhe nesër procesi votimi do jetë i qetë? Patjetër. Shumë shpresojmë. Do të votojmë. Patjetër është obligim qytetar të votojmë. 20 vjet jemi të liruar, po nuk ka që kemi pa ndonjë ndryshim, po shpresojmë. Unë do votoj gjithsesi, besoj edhe familja, është vendim individual. Premtimet e politikanëve, të kandidatëve, si ju dukun? Pa i kësë herë mu dukën ma për toke, se herave të tjera. Pa i politikanët premtojnë, populli vendosë. Do i kenë 4 vite për me dëshmua, do i mbajnë premtimet ajo, nuk mund të di paraprakisht. Do votoni? Po, do ta kryej obligimin qytetar. Vetëm ju apo bashkë me familjen? Së bashku me familje. Do votoni? Po, do votojmë. Vetëm ju apo bashkë me familjen? Ja, bashkë me familje do votojmë. Premtimet e kandidatëve, si ju dukun? Vetëm fjole, në fund kur gjë. Gjithas besojmë që realizohen, se jemi mësuar dëm çështë të na premtuar, po na shta diçka. Siç dhe njoftuam, nesër do të votojnë dhe serbët e Kosovës. Ata janë ndarë në fakt në disa grupime politike. I pari lista serbe ka mbështetjen e Beogradit, por të tjerë serb kanë dalë kundër kësaj liste, siç dhe tha më parë. Në Kosovë, kur bëhet fjalë për zgjedhje dhe serbët, të gjithëve u shkon mendja tek qyteti i Mitrovicës, i cili është i ndarë në dy pjesë. Atje edhe lajmëruam kolegen Alberta Hashani, e cila po ndjek nga afër përgatitjet për këto zgjedhje. Përshëndetje Alberta, më dëgjon tani me siguri. Po, përshëndetje, Monika. Si po shkojnë përgatitjet në Mitrovicë?
Tani jemi pran urës Ibrit, si që thati ju, një pjesë e cila e ndan dhe e bashkon njëkohësisht Mitrovicën, pra dy Mitrovicat, atë të sërbe me shumicë sërbe dhe atë shqiptare. Nga ajo që kemi parë pak më herët në pjesën e Mitrovicës veriut, kemi parë që parullat e vetme të cilat janë të shpërndara në qytet janë ato të listës sërbe, një parti kjo e cila ka mbështetjen e Beogradit, më saktësisht të presidentit serb Aleksandar Vučić. Dy gjëra janë shqetësuese për ditën e nesërme kur pritet të votojnë komuniteti serb. Elementi parë është që lista sërbe ka përballë një koalicion të subjekteve të tjera politike, të cilat nuk ndajnë qëndrime të njëjta me të. Dhe nga ajo çfarë është raportuar në të kaluar është thënë se ka presion ndaj qytetarëve që të mos e votojnë këtë koalicion. Nga ajo që na ka thënë nga vet kandidati për kryeministër i koalicionit Liria, që në serbisht është Sloboda, Nenad Rashić, është thënë që qytetarët janë kërcënuar jo vetëm me vendin e tyre të punës në Kosovë, por edhe për familjarët e tyre të cilët gjenden në Serbi. Elementi i dytë që e bën shqetësues këto zgjedhje në veri të Kosovës është se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nxjerrur një udhëzim administrativ i cili nuk i lejon komisionerit të pranojnë kartat e identitetit serb gjatë votimit. Meqense në të kaluarën komisionerët i kanë lejuar serbët të votojnë me karta identiteti serb dhe jo shqiptare, edhe pse si përfundim Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e po ashtu në ankesa që u bën në PZAP, ato u patën hedhur poshtë meqense nuk pranohen edhe sipas kushtetutës si mjeti më i lartë ligjor që të votohet me një kartë identiteti të një shteti tjetër. Kjo pra e ka megjithatë përfaqësuesi i zyrës së Serbisë së Kosovës në Serbi Marko Đurić pati thënë se komisionerët serb do t'i pranojnë kartat e identitetit serbe e për këtë kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdete Daka pati thënë se çdo komisioner i cili pranon të dalë kundër këtij udhëzimi dhe të pranojë këto karta identiteti, atëherë do të ketë ndëshkime ligjore pasi bie në kundërshtim me një udhëzim të KQZ-s. Kujtojmë po ashtu që Ministria e Punëve të Jashtme në Kosovë ja ka ndaluar hyrjen çdo politikani serb gjatë fushatës zgjedhore e po ashtu deri në përfundimin e saj. Mirë Alberta, unë të falenderoj për këtë panoramë të saktë dhe të qartë sa i përket përgatitjeve të zgjedhjeve në Mitrovic. Do të kemi të tjera mundësi për të njohur ditën e nesërme me se si do të vazhdojnë ato. Të falenderoj edhe një herë për raportin. Do të lidhemi tani direkt me kolegun Andi Bora, i cili do të na njohë me masat në fakt që janë marrë për të siguruar procesin zgjedhor. Përshëndetje Andi, si po shkon situata e masave policore në Kosovë? Përshëndetje Monika, unë ndodhem pikërisht përballë drejtorisë së policisë së Kosovës. Policia ka njoftuar se për marrëvajtjen e procesit zgjedhor ka angazhuar një numër të mjaftueshëm të efektivëve të saj, të cilët janë pjesë e strukturave të ndryshme në këtë institucion. Po ashtu, ajo ka njoftuar se janë marrë dhe masa shtesë, duke caktuar edhe koordinator të policisë së Kosovës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por dhe në institucione të tjera të rëndësishme, të cilat kanë lidhje direkte me mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Ajo çfarë vlen për të theksuar këtu është ashtu si dhe në vendin ton, policia e Kosovës këtu do të ndjek dhe procedoj penalisht të gjithë personat që do të bëhen pengesë për mbarvajtjen e një procesi të rregullt të zgjedhor. Pra edhe këtu ligjet parashikojnë një gjë të tillë. Duhet të theksuar gjithashtu se policia do të ketë një bashkëpunim të ngushtë me prokurorinë e shtetit për të pasur një proces zgjedhor demokratik dhe për të mos lejuar askënd që ta pengoj pra këtë proces zgjedhor. Domethënë, i gjithë operacioni i policisë është i ndarë në 4 faza. Faza e parë ka qenë faza e fushatës parazgjedhore. Faza e dytë ka qenë ajo gjatë fushatës zgjedhore për garantimi i fushatës kandidatëve, ndërsa faza e tretë do të jetë gjatë ditës së nesërme për garantimin e procesit të lirë të votimit. Ndërsa faza e katërt lidhet pikërisht me mbledhjen e materialeve sensitive zgjedhore, pra dhe çuarjen e tyre në pikat e numërimit. Duhet thënë që dhe shpërndarja e materialeve gjatë ditës sotme është bërë në garanci dhe kujdesin e plot të policisë së Kosovës. Gjithashtu, ky institucion ju ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të denoncojnë çdo rast të kundërligjshëm apo pengese që lidhet me procesin zgjedhor apo qoftë edhe jashtim. Andi Bora, të falenderoj për këtë raportim drejt për drejt nga Prishtina. Sigurisht ju uroj punë të mbar grupit të punës të Top Channel zhvendosur pikërisht në Kosovë për ndjekur procesin zgjedhor atje. Ndërkohë, Departamenti i Shtetit ka sqaruar rolin e të dërguarit të presidentit Trump për dialogun Kosovë-Serbi, duke thënë se Shtetet e Bashkuara shikojnë një mundësi që të arrihet një marrëveshje historike mes Kosovës dhe Serbisë. E ndjekim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shohin një mundësi historike për Serbinë dhe Kosovën që të arrijnë një marrëveshje gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre, tha për Radion Evropa e Lirë një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit.
Vendimi i presidentit për të emëruar të dërguarin presidencial për bisedimet paqësore mes Kosovës dhe Serbisë në vizon për kushtimin e Shteteve të Bashkuara për paqe, stabilitet dhe prosperitet për popullin e Serbisë dhe atë të Kosovës, thuhet në reagimin e dash. Presidenti amerikan Donald Trump emëroi të njëjtën në mbrëmje ambasadorin amerikan në Gjermani Richard Grenell si të dërguarin presidencial për bisedimet mes Kosovës dhe Serbisë. Në muajin gusht të këtij viti, Departamenti Amerikan i Shtetit emëroi gjithashtu të dërguarin e posaçëm për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer. Dash thotë se Palmer do të punojë ngushtë me Grenell për të arritur marrëveshjen gjithëpërfshirëse mes Serbisë dhe Kosovës. I dërguari i posaçëm Palmer gjithashtu do të vazhdojë punën e tij të rëndësishme për të afruar rajonin me Perëndimin, duke punuar me qeveritë në avancimin e reformave dhe për t'i forcuar ato kundrejt ndërhyrjeve të jashtme malinje, e duke i ndihmuar që të tejkalojnë çështje të cilat janë duke penguar aspiratat e tyre evropiane dhe euroatlantike, thuhet në reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Më shumë se një vit më parë, kryeministri Edi Rama premtoi se Shqipëria do ndalonte përdorimin e qeseve plastike, por disa muaj më vonë ishte ministri Blendi Klosi që pranoi dështimin e procesit, ndërsa sot, një vit e 3 muaj pas atij premtimi të kryeministrit, qeset plastike vijojnë e fluturojnë në ajër. Ne po studiojmë marrjen e një vendimi radikal. Një vendim radikal për ndalimin e qeseve plastike në Republikën e Shqipërisë. Historia e qeseve plastike që fluturojnë në ajër, që rrinë në përpemë, që bukosin grykat e lumenjve, që shkatrojnë të ardhmen e fëmijëve tanë, është një histori cilës ne duhet japim fund. Pas fushatës së kryeministrit në qershor të vitit 2018 për Shqipërinë pa plastik, në një korrik hyri në fuqi vendimi për ndalimin e përdorimit të qeseve plastike. E ndërkohë, teksa kanë kaluar një vit e 3 muaj, qeset plastike ende fluturojnë dhe i gjen lehtësisht në bizneset të ndryshme, duke shtuar ndotjen e mjedisit dhe rrezikuar shëndetin ton. Agjencia Kombëtare e Mjedisit së bashku me Inspektoriatin Kombëtar të Mjedisit kanë detyrën e monitorimit si dhe gjobitjen e bizneseve nga 10 deri në 15 milion lekë të vjetra në rast shkeljesh. Por kontrollet e këtyre institucioneve mjedisore kanë munguar, ose subjektet tregtare janë favorizuar. Dyqanet nuk përdorin qeset që janë të riciklueshme, një lloj qeseje ku në të shkruhet emri prodhuesit, data e prodhimit, si dhe përfshihet simboli që tregon kategorinë e qeses, që është e biodegradueshme. Prodhimi dhe tregtimi i qeseve plastike nën 35 mikron nuk lejohet. Megjithatë, ky ndryshim ekziston vetëm në letër. Pak muaj pas daljes së vendimit, ministri i Mjedisit Klosi pranoi që dështoi në ndalimin e qeseve plastike. Por ama përgjegjësia që futen kontrabando qese. Tu përgjegjësinë kryesore ka shteti, nuk unë si ministër i parë, por ama edhe qytetarët duhet ta refuzojnë. Duhet ta refuzojnë përdorimin e një qese të pa biodegradueshme, se do 100 vjet që ajo të ikin nga mjedisi. Dështimi me qese duket se nuk është thjesht pa aftësi e Ministrisë së Mjedisit, por e qëllimshme për interesa që vetëm me mbrojtjen e mjedisit nuk kanë lidhje, dhe nga kjo përfiton një grup i vogël prodhuesish të qeseve. Zëvendës kryeministri Erion Braçe dha sot sqarime se përse një ditë më parë ndoqi gjyqin ndaj drejtuesit të zyrës së kadastrës në Durrës. Braçe sërish akuzoi sot prokurorin Arjan Ndoja, duke thënë se ai mashtroi gjykatën. Numri 2 i qeverisë, i cili mori pjesë në gjyqin ndaj drejtuesve të kadastrës Durrës, lëshoi akuzat të forta ndaj prokurorit Arjan Ndoja, duke hapur letrat se si nisën hetimet për kreun e ASHK-s. Ky është kallëzimi i personit anonim. Drejtuar Arjan Ndojës, prokuror në Prokurorinë e Përgjithshme, në asnjë rresht të tij, në asnjë. Kallëzuesi nuk përmend drejtorin e ASHK-s në Durrës. Liridon Pula u la në burg në mënyrë kriminale, deklaroi zëvendës kryeministri, teksa bëri publike shantazhet një mujore në adresë të zyrtarit të kadastrës. Në shprehjen tipike mafioze dhe të neveritshme, sa të kushton vendi i punës ty. Dhe herë tjetër brutalisht, pak ditë para arrestimit. Ik nga Durrësi dhe ik tani. Zëvendës kryeministri hodhi poshtë akuzat e Engelejt Alibejait për lidhje familjare me zyrtarin Liridon Pula, duke paralajmëruar kallëzim penal ndaj zyrtarit demokrat. Talebani, që artikuloi këtë dje dhe ngriti mbi këtë shpifje një episod të tërë korrupsioni, në qendër të cilit që nga mund, do të vijë ta provojë në gjykatë, në cilën do vi ai vetë. Dhe ky do të jetë fillimi për të dhe racën e tij të talebanëve politik. Por paralajmërimi i zëvendës kryeministrit nuk ndali denoncimin e demokratit.
cilës bande të Durrësit i shërben prokurori Arjan Doja. Pse heshti Edi Rama dhe Rion Braçe deri më sot dhe nuk dolën përpara se të arrestojë njeriu tyre në kadastrën e Durrësit? Pse nuk arreston prokurorin që shërben bandës e bashkë me të edhe bandën që mbështet dhe mbrojë prokuror? Deputeti Halit Valteri, antari i Komisionit Hetimor për Presidentin, thotë se duhet pritur data 11 për opinionin përfundimtar të Venecias. Valteri mendon se Meta është sjellë si kryetari i LSI-s dhe jo si president. Deputeti Halit Valteri, antari i Komisionit Parlamentar që ka marrë në hetim presidentin Ilir Meta, në një intervistë për Top Channel i e përgjigje pyetjes nëse 8 kërkesat e dërguara nga presidenti i Komisionit të Venecias dhe vetë draft opinioni para prak e vështirësojnë hetimin. Nuk ja vështirëson as pak punën, sepse Komisioni i Venecias shprehet qartë në vendimet që jep, rekomandimet që jep, kështu që të presim datë 11 dhe do të shohim se si do të jetë rekomandimi përfundimtar i Venecias dhe pastaj do të shohim që nëse ata shprehin që Presidenti i Republikës ka të kaluar kompetencat, atëherë nuk mbetet gjë tjetër vetëm se t'i kalojë Parlamentit për votim shkarkimin e Presidentit të Republikës dhe më pas vendos gjykata kushtetuese se çfarë do të bëhet me fatet e Presidentit të Republikës. Procesi faktmbledhjes, thot deputeti Valteri, vijon. Kemi marrë dëshmit nga institucionet e tjera, kështu që pritet kemi akoma më shumë fakte dhe prova për t'i administruar dhe për t'i vënë dispozicion të hetimit. Në dijenin time ka pasur institucione të cilët janë vonuar ose nuk kanë kthyer përgjigje, por institucioni i kuvendit ose Komisioni Hetimor ka marrë masat e duhura për të marrë dhe për të sjellë këto prova pranë tryezës Komisionit Hetimor, prandaj ju thash që ka ende akoma prova dhe fakte për të administruar. Është e parakoshme, thot Halit Valteri, të shprehet për raportin final të komisionit, megjithatë ai thekson. Dijen qëndrimet e mia ndaj Presidentit të Republikës, personalisht për Presidentin e Republikës, jo si institucion. Për mendimin tim, ai është kryetari i LSI-s dhe jo kryetari i shtetit tonë. Kombet e Bashkuara e kanë renditur Shqipërinë në listën e vendeve që kanë qeveri me balancë gjinore. Shqipëria është vendi 5 në botë dhe renditet pas Spanjës me mbi 62% të antarëve të qeverisë femra. Në të gjithë botën ka 22 kabinete qeveritare të balancuara për sa i takon gjinisë, nga të cilët 14 kanë më pak se 50% graministra. Mes tyre, madje e 5-ta në klasifikim sipas të dhënave të Kombeve të Bashkuara, qëndron qeveria shqiptare. Kryeministri shqiptar Edi Rama rifreskoi kabinetin e tij në fund të 2018-s. Qeveria përbëhet tani nga 8 ministra femra, nga një total prej 15 ministrave, duke çuar proporcionin e femrave ministre në kabinet në 53.3%. Kjo bën që qeveria shqiptare të renditet pas Spanjës, që kryeson me 62.5% femra ministre në kabinet, Finlandës me 61.1%, Nikaraguas me 58.8% dhe Suedis me 54.5% femra ministra. Sidoqoftë, sipas OKB-s, femrat vazhdojnë të mbeten të nënpërfaqësuara në shkallë globale në pozicionet e leadershipit politik. Ato zën vetëm 24.3% në parlamente dhe 20.7% të portofoleve ministrore në shkallë globale. Pavarësisht se larg barazisë dhe balancës gjinore, ky përfaqësim shënon sidoqoftë një rekord të kohërave për femrat në politik. Sipas të dhënave, vetëm 9 vende kishin 50% apo më shumë femra në pozicione ministrore më 1 janar të 2019-s, e ndërto edhe Shqipëria, e cila lë madje pas edhe vende si Kanadaja, Franca, Gjermania, Zvicra e të tjerë. Ndërsa në radhët e opozitës, një nga politikanet më të angazhuara është Jorida Tabaku. Pas porosisë së bashkës për të përgatitur për zgjedhjet, Tabaku ka nisur punën në njësinë e saj me zgjedhësit. Ndjekim Elda Mengën. Nuk kemi në fushat elektorale dhe as në periudhë zgjedhore, por Partia Demokratike ka nisur përgatitjet sikur zgjedhjet të ishin nesër. Puna po kalon në terren, po verifikohet çdo votues, po plotësohen shtabet elektorale, po shtohen me figura me intelektual të njohur të zonës, me kapacitete të tjera, me kontribues të vjetër të Partisë Demokratike. Demokratët kërkojnë zgjedhje të parakoshme, lokale dhe të përgjithshme në një ditë. Ndaj masat po merren që zgjidhja e krizës kurdo që të vijë t'i gjej strukturat gati. Nuk do t'jetë e largët dita dhe ne për atë ditë jemi duke u përgatitur, kur do të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme. Arroganca në nivelet maksimale, që tregon vetëm një qeveri nikje, vjedhjet në nivelet maksimale, korrupsioni në nivelet maksimale, numri i tenderave që janë hapur në nivelet maksimale, vetëm një qeveri nikje sillet si kjo. Angazhimi i demokratëve u përkthye në publik në sinjal që palët po shkojnë drejt zgjidhjes.
por Jorida Tabaku mohon zëra të tillë. Zoti Basha nuk ka dhënë asnjë sinjal për asnjë marrëveshje. Ka bërë një ofertë Partisë Demokratike që qeveria duhet t'i kthejë përgjigjen. Atë mocion të Bundestagut gjerman, atë kërkesë të partnerëve tanë ndërkombëtar, ta kthejmë në një plan veprimi edhe t'i japim të drejtën dhe mundësinë shqiptarëve që të zgjedhin përfaqësuesit e tyre pa influencën e krimit, pa influencën e parave të pista të drogës. Lulzim Basha ka porositur strukturat të zbrisin në terren për përgatitjen e partisë për një proces të parakohshëm zgjedhor. Një aksident fatal ka ndodhur në Peqan të Kosovës, ku si pasojë kanë humbur jetën 2 persona, 4 janë lënduar dhe një tjetër është në gjendje të rëndë. Mësohet se bëhet fjalë për minibusin e linjës Durrës-Prishtinë-Tiranë. Dyshohet se që të gjithë janë shtetas të Shqipërisë. Ngjarja ka ndodhur në autostradën Ibrahim Rugova. Ekipet e emergjencës dërguan të lënduarit në spital. Lokalet e Tiranës me zhurmat shqetësuese por dhe tallavate famshme funksionojnë në Tiranë me disa leje të dhëna nga Ministria e Mjedisit. Licenca të tilla kjo ministri i ka dhënë edhe lokaleve të njohura si strip club në katet e para të pallateve. Poshtë pallateve apo në zonat e banuara përballë shkollave gjen me shumicë lokale nate. Disko apo tallavat të zhurmshme deri dhe në strip club. Banorët ankohen tek bashkia. Por kjo e fundit ndodhet përballë faktit që një institucion si Ministria e Mjedisit i licenson. Kjo është arsyeja që në Tiranë dhe jo vetëm, banorët e disa pallateve duhet kalojnë në një hyrje me klientët e tallavave apo të apasionuarit pas balerinave në strip clube. Një biznes strip club, është normal që ta kesh poshtë pallatit? Jo. Po se pallati jetojnë fëmijë, jetojnë adoleshentë në moshë më 3, mosha 10, 13 vjeçare, kjo që s'm duket përshtatshme. Bizneset të tilla ku mund ta shtrejnë aktivitetin? Në një zonë ku ndoshta pak më të veçantë. Është as poshtë pallatit as afër. Pallatim ja. Nuk i pëlqej. Nuk i pëlqej. Ku do mosha është, nuk e di. Nuk i pëlqej. Nuk mendoj se është normale. Përse? Është jashtë çdo rregulli familjar normalisht dhe nuk mendoj se është një diçka normale. Qoftë edhe për edukatën e fëmijëve. Sepse e kam vajzën 17 vjeç, nuk do të pëlqente që të ishte në kontakt me gjëra të tilla që nuk të mosh. Bizneset të tilla ku duhet ta shtrejnë aktivitetin e tyre? Jashtë qytetit, në periferi dhe të jenë të kontrolluara. Jashtë, s'është normal. Përse? Për zhurmë. Në mbledhje mbyllur hermetik. Në asnjë mënyrë. Zhurmat janë të tmerrshme. Fundjavat në këto zona janë vërtet shumë të parahatshme. Banorët thonë se pothuajse çdo natë janë dëshmitar të sherreve që krijohen mes klientëve në lokalet e natës. Policia ndërhyn të qetësojë situatën, ndërsa bashkia nuk ka asnjë forcë ligjore që t'i largojë jashtë qytetit këto ambiente. Ligji ja ka lënë këtë kompetencë Ministrisë së Mjedisit, e cila nuk e zbaton. Në gjykatën e Tiranës po trajtohet një çështje e rrallë. Një person akuzohet për pengmarrje, të cilën e realizoi ditën e Shën Valentinit. Ai ishte ndarë me të dashurën dhe për të mësuar numrin e telefonit të saj, mori peng kunatin e më pas e lëshoi. Ky është Marius Ramushi, një iri që është rrëmbyer për disa minuta nga 4 persona për shkakun më paradoksal. Historia e Mariusit që ka përfunduar në gjykatën e Tiranës tregon një pengmarrje të ndodhur në ditën e Shën Valentinit, por jo përpara siç dëgjojmë shpesh, por për të dhënë një numër telefoni, të cilin pengmarrësi kryesor Elton Pilinçi e konsideronte mjaft të rëndësishëm. Versioni i prokurorisë akuzon për heqje të palishme të lirisë 4 të rinj dhe me ideator Pilinçin është se Ramushi u fut në makinë me forcë dhe në dhun, dhe më pasi është kërkuar të shkruante kodin e telefonit. Pasi ka siguruar aksesin në telefonin e pengut, Pilinçi ka marrë prej andej numrin e ish të dashurës, me të cilën ishte ndarë prej muajsh. Pengu në fakt rezulton të jetë kunati i vajzës, e cila pas ndarjes me të akuzuarin, kishte dalë nga rrjetet sociale, si dhe kishte ndryshuar numrin e telefonit. Prokuroria thot se rrëmbimi i Ramushit ndodhi herët në mëngjes, teksa ai po shkonte në punë dhe madje pengmarrësit pasi siguruan informacionin e duhur, e kanë lënë të riun në afërsi të fabrikës së këpucëve. Pas këtij veprimi, akuzuari që prej 8 muajsh po mbahet në paraburgim, i ka shkruar një mesazh ish të dashurës, ku i lutej që të ktheheshin bashkë.
Tirana u trondit dje në mbrëmje nga zhdukja për disa ore një adoleshente. Fatmirësisht gjithçka doli një lojë, por psikologët kërkojnë që prindrit të bëjnë kujdes me adoleshentët, mosha e të cilëve është ulur. Ata thonë se duhet komunikim dhe shumë kujdes. Prindërit po përballen me një adoleshencë të hershme të fëmijëve të tyre që në ciklin bazë arsimor. Ka fëmijë të cilët zhvillohen çysh më herët. Domethënë në moshën 9 vjeçare, 10 vjeçare janë edhe të zhvilluar edhe në aspektin seksual, por edhe kanë kaluar, po themi, nga para adoleshenca në një adoleshencë më të hershme, sepse kushtet klimaterike, mënyrat e ushqyerjes kanë ndryshuar, pra niveli hormoneve janë shumë të larta. Si rrjedhoje këtij zhvillimi, adoleshentët veprojnë pa menduar dëmin që mund të shkaktojnë. Rasti më i fundit ndodhi pas ditën e së premtes, ku një vajzë 13 vjeçare i skenoi rrëmbimin e saj për të kaluar pasditën me shoqërinë e klasës. Ndërsa familjarët e saj prisnin me ankth gjetjen e 13 vjeçares, forcat e shumta policie u vunë në lëvizje për të zbardhur ngjarjen, ku zbulua se rrëmbimi ishte mashtrim. Një adoleshent nuk e parashikon pasojën. Do të thotë ai e bën, realizon të dëshirë që të bëjë një aktivitet tjetër, siç mund të ishte e dalura me moshatarët e saj, dhe ndërkohë nuk parashikon se çfarë do ndodhi më pas. Dhe çfarë pasojë kemi, qoftë dëmin, traumën që shkakton familjes apo edhe vetë asaj. Adoleshenca në këtë moshë të vogël kthehet edhe më e rrezikshme e ndikuar nga disa faktorë. Në adoleshencë ndikon pikërisht shoqëria dhe vendimet kryesisht konsultohen dhe merren edhe me moshatarët e tyre. Përveç mungesës së komunikimit me prindrit, pasojat mund të jenë edhe si rezultati i përdorimit të tepërt të teknologjisë dhe rrjeteve sociale. Psikologja Brunilda Laboviti këshillon familjet që të tregojnë të kujdesshëm në trajtimin e fëmijëve në këtë periudhë delikate, ku edhe pse ju duken fëmijët e vegjël, t'ju lën hapësirat e tyre. Të rishë dhe mos e këput, do të thotë që edhe të tolerojnë, edhe të jenë, po themi, me rregulla dhe tradicional, prind tradicional shqiptar. Skocia e ka kriminalizuar dhunën ndaj fëmijëve. Nëse i jep fëmijës një shpull, në këtë vend dënohesh. Arsyet janë se dhuna i dëmton fëmijët së tepërmi. Kur të rriten, ata bën alkolist, të mbyllur, servil, hipokrit dhe me pak vetvlerësim. Skocia e ndaloi me ligj rrahjen me shuplak të fëmijëve nga prindrit, duke u bërë shteti i parë në Mbretërinë e Bashkuar me një mas të tillë dhe i 58 në botë. Vendi i parë në rrezull që ndaloi goditjen me shuplak të fëmijës është Suedia, me një ligj të miratuar që në vitin 1979. Sociologët shprehen se dhuna do t'i bënte fëmijët hipokrit, konformist dhe servil, dhe se është shumë i nevojshëm një revolucion edukativ në familje. Dëgjojmë shpesh shprehje të tipit druri ka dalë nga xheneti apo kush të rre të do. Rezultati kujt janë këto, profesor? Fillesat e kësaj shoqërie të dhunshme fillojnë pikërisht në familje, sepse pikërisht atje akoma kemi prindër që në mënyrë konservatore besojnë që druri, në thonjza ose dhuna, është mjet edukativ, është mjeti që i bën zap fëmijët. Fëmijët që janë edukuar me dhunë janë të predispozuar të bëhen asocial, përdorues të drogës apo alkoolit. Në qoftë se duam të formojmë një fëmijë që nesër duhet jetë i zhvilluar fizikisht, mendërisht, shpirtërisht, qytetarisht, atëherë vetëm dhuna duhet shmangur. Ka ca mjete të tjera siç është durimi, toleranca, komunikimi, mirëkuptimi me fëmijët, është e vështirë sot jashtë prind. Skocia ka ndaluar me ligj rrahjen e fëmijëve nga prindrit. Shumë mirë, edhe ne tapim më shupës. Dhuna, po ka më keq se dhuna? Asnjëherë më të ra. Në këto 30 vjet u ndash hapi nga sheqeri. Tërmëllefe dhe streset e njerëzve tash i kalojnë dashje pa dashjet e fëmijët. Juve vetë si e edukoni fëmijët tuaj? Mundohem vetëm me të folur, me bindje, me buzëqeshje. E keqja të shtron femine, po nuk është e mirë. E mira të edukon dhe të shtron. Si duhet edukuar fëmia, me dhunë apo me fjalë? Me fjalë, normal. Ç'është kjo dhunë? Dhuna duhet eliminohet. Ju vetë si keni edukuar fëmijët tuaj, apo dhe fëmijët e fëmijëve? Po me fjalë. Jo, me fjalë. Tashi jo, se përpara që ku i binim nga një të mirë. Jo, dhunë jo. Edhe nuk duhet përdorin të reja, sidomos të reja, sepse merren me celulare, me Skype në prashua dhe shqetësohen nga ato, nervozojnë. Në asnjë mënyrë, ata që vënë dorë mbi fëmijë të dënohen. Elbasani është futur në hartën e lëvizjes së turistëve në Shqipëri. Ata më së shumti në këtë qytet vizitojnë lagjen e Kalas dhe objektet e kultit atje, gjatë një qëndrimi disa orësh.
Edhe pse sezoni turistik ka përfunduar tashmë, Elbasani vijon të jetë i mbushur me vizitor. Guidat turistike kanë futur Kalan e Elbasanit në kalendaret e tyre si një nga vendet që duhen vizituar në Shqipëri. E ndodhur në qendër të qytetit me 3 objekte kulti në brendësi të saj, Kalaja vijon të tërheqë gjithnjë më tepër vëmendjen e të huajve. We are from Houston, Texas, in the United States. Ne jemi nga Houston, Texas i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është hera e parë për ne në Shqipëri. Erdhëm sepse nusja e djalit tonë është shqiptare dhe ne donim të mësonim më shumë për kulturën e saj. Jemi të mahnitur nga mikpritja e njerëzve, nga malet shumë të bukura dhe nga evidencat e një kristianizmi antik. Unë jam nga Gjermania, nga veriu i Gjermanisë. Është një vend interesant. Isha shumë kurioze të njëja Shqipërinë, të njëja njerëzit, por më shumë isha e interesuar për të njohur gjuhën shqipe. Ky qytet është shumë i bukur. Shkojmë tek qyteti i vjetër dhe tek kjo bazilik për të mësuar për historinë. Ne kemi një tur rrotull, do të kthehemi në Tiranë, por jam e bindur që do të kthehem sërish. Por turizmi në Elbasan vazhdon të jetë një ditor. Pas vizitës në Kala, tek Muzeu Etnografik dhe Bazilika e Bezistanit, turistët i drejtohen qyteteve të tjera të Shqipërisë. Ende nuk është gjetur çelësi për t'i mbajtur vizitorët më shumë se një ditë në Elbasan. Në Gjirokastër po zhvillohet Up Fest, një event që ka bërë bashkë të apasionuar pas fluturimeve, por dhe turistë aventurës. Një fundjavë dedikuar sporteve ajrore, kulturës dhe argëtimit mblodhi në Gjirokastër në eventin Up Fest, parashutist profesionist, turistë të apasionuar pas aventurës. 5 vite pas vendosjes së bllojqeve të betonit, Gjirokastra historike riçeli dyert e aerodromit të saj në nivel sportiv, për më shumë se 100 sportistë shqiptar dhe të huaj, që dhuruan spektakël në qiellin e Gjirokastrës prej orëve të para të mëngjesit. Gjirokastra kjo pasuri e trashëgimisë botërore, përveç historisë, kulturës, tani ka edhe që i mungonte, argëtimin edhe aktivitetet sportive. Eventi synon të tërheqë më së shumti vëmendjen e turistëve vendas, ndërsa për përfaqësuesit aeronautikës shqiptare, ky aerodrom plotson të gjitha kushtet për zhvillimin e aktiviteteve të tilla sportive, duke synuar kthimin në një shkollë aeronautike. Duam që në këtë muaj të kemi një air show të përhershëm, pra të kemi 2 ekstremet e sezoneve për 2 evente të forta. Gjirokastra duhet të jetë destinacion i fort turistik edhe për shqiptarët, sepse shikoj që është e mbushur me tuaj. Ngjarja festive që përfshin shëtitje me balon, paramotors, modele të ndryshme fluturimi, aeroplan dhe muzikë, do të vijojë përgjatë gjithë fundjavës me aktivitete që do të mbulojnë ditët dhe netët në qytetin e Gurt, që edhe këtë fillim tetori po shënon një bum turistik. Kemi ardhur këtu në fund të këtij edicioni informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.